Bashkimi Demokratik për Integrim vazhdon të hesh për numrin e madh të votuesve në njësinë 6 gjashtë zgjedhore. Për derisa vëmëro dhe pëmëneja dhe lidhja social-demokrate e Macedonis, ditë më paru prononcuan se si do të shqyrtoj një oftimin e Komisionit Shtetror Zjedor, së shkelur kodi Zjedor. Partia Demokratike Shqiptar akuzoi partina Ametit për diskriminim të votës së Shqiptarve. Si pas tyre, planifikohet kalimi njëmi votuesve nga njësia 6 në njësine 5, sa për të ullur dalimin e deri në plus 5%, që është kufi i lejuar me liq. Nga bashkimi demokratik për integrim tashmë disa dit me rath nuk konfirmojnë dhe asë nuk mohojnë këtë. Ndërkohë, në opinion jo zyrtarish flitet mundësie e kalimit të pjesës dibrës nga njësie e gjashna të të pesën. Informacionet e këtila nuk janë konfirmuar, për një skenari në gjaj shumë ka ndodhur edhe në prak të proceseve të kaluar razjedore. Para zjedjeve të vitit të 2014, një pjesë e vend të, të dibrës kaluan në njësin e 5. Partit më herët janë përplasur edhe për dalimin e lejuar me kodin zjedor prej minus dheri plus 5% të votuesve mes njësive zjedore. Nga përdicimet e fundit të listës e zjedësve edhe pas sëndarjes e 30.000 votuesve nga liste e zjedësve, njësia zjedore nëmër 3 ka nëmër më të vogël të votuesve edhe atë 281.725, kurse njësia nëmër 6 ka edhe më shumë nga sa është e lejuar, edhe atë 310 21 votues. Dalimi mes këtyre dy njësive është të rreth 29.000 votues. Bashkimi Demokratik për Integrim vazhdon të hesh për numrin e madh të votuesve në njësinë e gjashtë zgjedhore. Përderisa vëmëro do pomeneja dhe LSDM-ja ditë më parë prononcuan se do të shqyrtojnë njoftimin e KSHZ-s së shkelur kodi zgjedhor. PDSH-ja akuzoi Partinë e Ametit për diskriminim të votuesve së shqiptarëve. Sipas tyre, planifikohet kalimi i 1000 votuesve nga njësia e gjashtë në njësinë e pestë, sa për të ulur dallimin e votuesve deri në plus +5%, që është kufi i lejuar Nga bëdëja tashme disa ditë me rath nuk konfirmuaj dhe asë nuk më hojnë këtë. Ndërkonë, në opinion një zyrtarish flitet mundësie e kalimit të pjesës të Dibrës nga njësia e gjasht nga të të pestën. Informacionet e këtila nuk janë konfirmuar për një skenarin gjasht shumë, ka ndodhur edhe në prak të proceseve të kaluar azjedhore. Par azjedhive të vitit 2014, një piesë e vendvotimeve të Dibrës kaluar në njësine pestë. Partit më herët janë përplasur edhe për dalimin e lejuar me kodin zedor prej minus dheri plus 5% të votuazve mes njësive zedore. Nga përdicimet e fundit të listës e zjedësve dhe pas ndarjes e 30.000 votuazve nga liste e zjedësve, njësia zedore nëmër 3 ka nëmër më të vogël të votuazve edhe atë 281.725, kurse njësia nëmër 6 ka edhe më shumë nga sa është lejuar, edhe atë 310.721 votuës. Shtrimi mes këtyre dy njësive është rreth 29.000 votues.